Nuk e di qysh ma ka pa bo Zoti, hiç s'kisha del, veç më hedh ke zemra me konë edhe vetë, ka shkoj ka ai. E ju thash qysh mora baba juve, më ka thonë, M'ja çu bukën e ju s'sini kurkun, o, thanë o lagjë Deçanin gjak. Janë shku në Prishtinë të një e të nesrit, e kanë pa në morg, e kanë gjetë. S'ka pas ditë ma ramë për neve, tha në gjyks temin, tha ka dhonë shpirtin. E, nuk e di, nuk di që me thonë që zërë. Këto CC, këto stëmtarë, serbës i në konë. E di si i ka marrë, i ka djeg ato kaseta krejt, tha, nuk i du mi nivu që tu. Pse ti e ki, e di si kanë ata me veç për mas, mbiemnin. Na viçave i thomë, vjeta të lobë. E nuk ju kam me e nërë kurrëherë. Unë jam Zyher, Hadërgjonaj këtu, mbiemni, edhe lindun në Cërrabreg, Zeka mbiemnin. Këtu dy djem e dy çika i kom pas, tash një mungon, edhe kom pas fatin me ma Vra, mërzia gjithmonë është, shka me bo, qështu jeta. E konë fort i zgjut, fort i, i gjetshëm, edhe o ditë se gjithmonë e ka shkru Kosova Republikë në fletore, në libra, në çante. O ditë se për qatë rrugë është, ku e konë demonstratat jenë konë në Kryeni, ata në greva në Trepçë, atje o konë, ai veç ai bash shokni, hiç veç ditë shë shkue, edhe këtu në Deçan, ashtu i kallën u konë për këtë vend, është konë në Shqipni, ka pa, shkonë me qëtë Mehmetin, me do shokë tjerë, ngujt kufinit e ka pas i hipur në ta, shkrujke Sefereje, guri kufinit. S'di qa me të thonë, veç është i kun i dallum në shok krejt, për gjithçka. Zoti e ka dhonë veç. Familje, gjithmonë i konë këta familje atyne atdhetarë. Kur o kthy po, ju kish pa nalë zoni, ty thonë Kosova Republike, që shkanë thonë, kur o ardhë i lodhën, e i kom thonë ku ku as ke pas para, çka tha, ka jemi shku, ka jemi ardhë, sa kanë mujtë me shkep populli, Sende me hongër e me pije, nuk na kanë lonë. Bile i shkon leni djali i një minatori aty, qatë dit. E kanë gjitë emnin minator kallzojke. Se e kanë lonë emnin minator atij djalit të vogël, si o le. Nuk e di qysh ma ka pa bo Zoti, hiç s'kisha del, veç më hedh ke zemra me konë edhe vetë, ka shkoj ka ai. Bile më thojshin qysh, qysh s'e ke nalë. A ditë se një lajmi, si ka pas demonstrata në Deçan, o konë baba i vetë ty qelë vinë, ty lirë livadhin, e këta dy tjerët i kom pas se kjo qika konë e martu me madhja, se 19 vjeç e martu, edhe më ka thonë, këqyr kur të vinë fëmijat, ma qojnë do bukë. Ata u vanun ta dy të parë për shkolle. E ju thash qysh mora baba juve, më ka thonë, M'ja çu bukën e ju s'sini kurkun, o, thanë o lagjë Deçanin gjak. E në shku, m'ja çu bukën, e i shkon ora vllavi jam e kish pa marrë. Prej livadhit e shku në Deçan, e kanë lypë, s'e kanë gjetë kërkun. Vetë ka mos o konë kush mi pa, di, e i shkon plagu e dhe krejt, i kishin pa marrë çu një shpi në Deçan, që të i milet prapaqanin të ishin konë ata. E kanë lypë, o konë ora policore, e kanë lypë me ku pi gjojnë, edhe se të i kanë kallzu si, jo i plagun pak, janë shku në Gjakovë s'e kanë gjetë në spital, janë shku në Prishtinë të, një, e, të nesrit, e kanë pa në morg, e kanë gjetë. S'ka pas ditë ma ramë për neve, Janë ardhë tonë, shoqnia i kurkun. Bile të vetëshëm dhe një koni qëtu i shokve, kish pa thonë e vra. E ka pas një jakne të bardhë fermerk e pantollat e bardhë fermerka. Veshun, edhe i thanë jo që një djalë si ka pas, edhe i shkon ka i prin demonstratave. O kon një profesor i Lumardhit, e më ka thonë, tha vallaj, tha, me gurin dorë. Bile kur shisha tjetër ka, thësha që me gurë gjuj, ata me arme. Tha, në gjoks tem, tha, ka dhonë shpirtin. E, nuk di, nuk di ça me thonë, zor. Me lavdi, me ju kanë bo përkujtime këtu, dhe dhe veshin ditë përvjetora, si të verrat e lukësi, nuk e mani men se është konë ka hera e punë, ka pas popull, gjithë kahit, këtu konë, nuk e di punë e ronë, në konë, janë ardhë, shka janë ardhë tinës me pa, në të pamë atëherë, profesora, e kësi, shka janë konë natën, vishin, se konë, konë situatë e keqe. S'ka guxu kush me, me në ardhë këtu. Se ça kemi hjek mo me demonstratat, me, me të nga rrethu e policia për ditë, milicia atëherë. E në ardhë që to im konë në bërë, thanë, a ki armë, thash, jo, armë s'kam, ku me i marrë armët? E në ardhë në hinë sobë burrave, si kem pas dhomën e pritjes. E kem pas një album fotografive, e fotografi t'numës, i nëjshim nëpër sobë burrave, i thashmë që ata mos ma prekni, edhe ato ma morën. Tani jemi konë dalë prej luftës, shkumë në Shqipni, e kanë kanë gjetë stacion policisë albumin, thanë e gjetëm albumin se e kanë marrë. Kanë bo shumë, kanë bo. Po një jejës, po kish ka me bo. Ka si ju në metë njënat më 4-5 djem ju kanë shku. Ka si të lifa masakrësh, e kanë pa dhunime, kanë pa tmerre, na ato nuk i kemë përjetu, jemi, kon, jemi dalë, me, me dy qershor jemi dalë prej shpije. I kemi lonë shpije, rrafsh me tokë na kanë bo, kuqo. Baba i vetë o konë i, i fort, aj, po pa atine i kish pa bo ndeshin i vlla përpara se u martune, dy vjetë, në Mal t'Zi, i ka ardhë i dekun, aj. I konë i fejume, e ka dosht me lëshu nusën, pak pa u martu, e po do më thonë ka pas përvoja të rona edhe ai përparën. E çka ka pas ai, që kjo qika, e di si në konë përpara, po jeni të ri. Ka ma e ka këto CC, këto sëmtarë, serbës i në konë. E di si i ka marrë, i ka djeg ato kaseta krejt, nuk i du mi një vu që do. E, në shkollë kërë në konë kanë pas arsimtarin serb, gjuha serbe o konë, e tha kur një nuk i rrishin një orë, delshin, i thëshin pse ti e ki, e di si kanë ata me veç për mas, mbiemnin. Na viçave i thomë vjetat lobë, e nuk e kam me në orë kur i herë.